Duke e konsideruar brutale shembjen e teatrit kombëtar, organizata Europa Nostra i ka dërguar një letër të hapur ministrave të kulturës të Bashkimit Evropian, ku i kërkon që për këto veprim të njoftojë të gjithë anëtarët e Këshillit të Bashkimit Evropian. Organizata sjell në vëmendje përpjekjet që u bën për parandalimin e shembjes, deri te vendimi i presidentit për të dërguar çështjen në gjykatën kushtetuese. Në vend që të merrni kohë për të shqyrtuar ligjshmërinë e vendimit të tyre dhe të hapnin dialogun me shoqërinë civile dhe ekspertët, autoritetet shqiptare vendosën ta shfrytëzojnë ditën e fundit të masave të veçanta të urgjencës shëndetësore të ndërmarra si përgjigje për pandeminë COVID-19 për të shkatëruar teatrin. Në orët e para të mëngjesit të së dielës 17 maj, ata dërguan një numër të madh policësh për të rrethuar teatrin dhe për të arrestuar rreth 30 artistë dhe aktivistë të shoqërisë civile që kanë mbrojtur teatrin 24/24 orë në ditë për 2 vitet e fundit. Europa Nostra reagoi ashpër duke i quajtur 17 majin një ditë të trisht për demokracinë. Europa Nostra, zëri europian i shoqërisë civile i përkushtuar ndaj trashëgimisë kulturore, dëshiron të përcjellte ministrat e kulturës të Bashkimit Evropian shprehjen e dënimit tonë të fortë për këtë akt brutal. Ne besojmë se 17 maj ishte një ditë e trisht për trashëgiminë kulturore në Shqipëri dhe në Europë në tërësi, dhe ishte gjithashtu një ditë e trishtuar për demokracinë dhe respektimin e shtetit të së drejtës dhe të drejtave të njeriut në Shqipëri dhe në Europë në tërësi. Europa Nostra ishte ndër të parat organizata ndërkombëtare që reagoi për shembjen e teatrit kombëtar, duke e konsideruar veprimin si cënim të trashëgimisë kulturore të Shqipërisë, por edhe të Europës, pasi teatri ishte përfshirë në listën e vitit 2020 të 7 vendodhjeve më të rrezikuara në kontinent.